Beleshi ka pasur një deklaratë ambasadorit amerikan se lista e kandidatëve ka persona me precedent kriminal. A do rishikon lista? Do marrim me seriozitet çdo lloj sinjali në këtë drejtim, patjetër që ka një proces nga ana jon për të verifikuar pastërtinë apo historinë e çdo kandidati dhe ne jemi madje e kemi treguar edhe në zgjedhjet e kaluara që kemi një shqetësim të veçantë për të patur kandidat me integritet të lartë.